Kush nuk ka qenë ende në Sarandë ka humbur shumë më të vërtet, nëse ka zgjedhur një vend tjetër para këtij qytetit mrekullueshëm, të cilin e lavdojnë plot huaj që shkojnë atje, është një humbje, të cilin sa do pak ndoshta kompenzojmë ne përmes këtyre videove që i sjellim. Është zonja Eliana Shkurti, drejt për drejt në linjë, shefe e kabinetit kryetarit të bashkisë së Sarandës. Tungjat jeta, zonja Shkurti. Përshëndetje, përshëndetje nga Saranda, perla e Shqipërisë, mund të themi padyshim perla e Mesdheut, tashmë e promovuar edhe shumë e vizituar nga turistët nga të gjithë vendet. Edhe si që ta të ju, kush nuk ka patur mundësinë të vita vizitoj deri tani, si vjetë është rasti dhe mundësia për të ardhur për të vizituar plazhet e mrekullueshme, bukurinë natyrore, kulturën, traditën, ushqimin e mrekullueshëm që ne ofrojmë këtu në Sarandë. Është bukur larg nga Kosova, Saranda. Janë 500 kilometra, me gjitha të kjo nuk është ndonjë pengesë e madhe, sepse shohim për ditë që qytetarët e Kosovës nisen për pushime atje, për pushime verore kryesisht, por si kur duket kohëve të fundit, jo vetëm për pushimet verës. Çfarë bëri Saranda që t'ju marrë zemrën kosovarëve? Unë do thoshja që pas investimeve të fundit të cilat janë bërë, tashmë nuk jemi kaq larg sa kemi qenë më përpara. Rruga e re e ka shkurtuar këtë distancën tonë. Gjithashtu tani hapja e tunelit të ri do sjellë një mundësi që Sarandën ta kombinoni edhe me destinacione të tjera, domethënë me një pushim të vogël në Vlorë, pastaj kaloni nga Dërmiu në Sarandë për të patur edhe një paketë më të kompletuar. Kështu që nuk jemi larg, jemi shumë afër dhe Saranda besoj është ajo që ne kemi promovuar edhe që ka qenë në sloganin ton Saranda All in One, ajo që i tërheq kaq shumë turistat, është kombinimi të gjitha asaj gjës që ofron, akomodimi shumë i mirë, shërbimet shumë të mira, plazhet shumë të bukura, bukurinë natyrore, sigurisht, historia, tradita, kemi butrintin shumë afër, syrin e kaltër, një vizit brenda ditës mund të bëhet në Gjirokastër të rikthehesh sërish, domethënë gjatë gjithë kohës së qëndrimit tënd në Sarandë ke një paket të kompletuar të gjërave që ti mund të zhvillosh, një alternativë mjaft të mirë për të shijuar çdo ditë të qëndrimit tënd dhe çdo ditë të jetë ndryshe nga ajo e kaluara. Ksamili sigurisht që është patjetër për të vizituar. Edhe siç e thatë edhe më herët në prezantimin e Sarandës, mund të kombinohet edhe me një vajtje ditore në Korfuz, rikthim sërish, kështu që edhe pozicioni gjeografik është i tillë i favorshëm që të jep mundësinë të shijosh shumë gjëra duke ardhur në Sarandë. Liriku e tha pak minuta më parë se Saranda është e mrekullueshme dhe ja vlen që të vizitohet patjetër, por ata përshkruajnë bashkë një mbrëmje vere si mund të jetë në Sarandë për ata që ndoshta nuk e kanë vizituar Sarandën akoma dhe ndoshta kjo i motivon që në vikend të nisën dhe ta kalojnë pushimin atje. Tani ditët edhe netët në Sarandë janë jashtëzakonisht shumë të bukura. Netët kryesisht për të rinjt, të cilat janë të mbushura me alegri, me aktivitete, me koncerte, me gjallëri, por edhe për familjarët, edhe ata që duan qetësinë dhe rehatin pranë ditit jon, të gjitha mund t'i shijojnë në bregdetin e Sarandës. Çfarë ju pëlqen juve më shumë ti në qytetin tuaj? Mund ta përsërisni sepse nuk është lidhja e mirë. Juve personalisht, çfarë ju pëlqen më shumë ti në Sarandë? Të gjitha janë të bukura në Sarandë, këtë luaj që nga përmendni një të lutem. Një gjë që juve personalisht më ju pëlqen më shumë. Njerëzve një herë, edhe pastaj gjithë të tjerat. Ma tregoni një gjë që juve ju pëlqen më shumë ti në Sarandë, personalisht. Bukuria natyrore. Tjetër? Të dytën ta marrim. Tash njerëzit dhe bukuria natyrore, sepse janë të dyja së bashku që ofrojnë atë veçantinë e Sarandës. Vërtet është një gëshëtim i mrekullueshëm i plazhit dhe bukurisë natyrore. Ju bëni zbritje atyre që e kanë emrin Saranda dhe vinë në Sarandë për pushime? Saranda është gjithmonë përmendur edhe më së shumti e vizituar edhe nga shtetasit kosovar për arsye të gjithë këtij kompleksiteti të gjës që ofron, domethënë të destinacionit shumë të bukur, të shërbimeve shumë të larta dhe cilësore, akomodimit shumë të mirë, ushqimit shumë të mirë të freskët, të gjithë vendeve të cilat mund të vizitohen në alternativa të ndryshme, si kurse i përmendëm më parë, edhe të gjitha këto e bëjnë destinacionin të veçantë edhe të shumë kërkuar. Zonja Shkurti,
Në Kosovë ka shumë gra dhe vajza me emrin Saranda. Shumë. Ju bëni zbritje kur të vinë për pushime në Sarand? Sigurisht. Është premtim publik, bëj kujdes, të lutem. Janë promovim për qytetin tonë, kështu që edhe ne do t'i trajtojmë me shumë dashuri. Po çmimet përgjithsisht, si janë si vjet atje? Sepse e dim që ardhja e turistëve nga vende të ndryshme të botës, deshëm as deshëm ndikon në çmime. Ka paketa të cilat ofrojnë për të gjitha kërkesat edhe për të gjitha dëshirat, duke filluar nga ato të cilat janë më të afrueshme për familjar, por edhe për turizëm më të përzgjedhur edhe më elitar. I gjen të gjitha të cilat mund të kërkosh, ashtu si kurse në shumë destinacione të tjera turistike. Turizmi në Sarand tashmë ka avancuar duke ofruar këto lloj paketash edhe shërbimesh janë për të gjitha kërkesat. Ju falenderojmë shumë për këtë lidhje drejt për drejt sonte. Uroj dhe shpresoj të takohemi në Sarand. Ju mirëpresim të gjithëve në Sarand. Faleminderit shumë.